studio. Për të tretin vit më radhë është organizuar festivali multikulturor nga uja që zëri romve, ashkalive dhe egyptianve. Ky festival ka për synim të ngrizve dijen rreth fuqizimit sfidave, paragjykimeve dhe stereotipeve që ekzistojnë ndaj grave të komunitetit rom, ashkali dhe egyptian. Për mes aktiviteteve të ndryshme, ky festival do të mbahet nga 2 qershori, pra nga sot, dhe do zgjas 2 ditë, do të përfundoj me 4 qershor. Por detajet të tjera është biseda në studio. Sena Gjysejtve, falinderit shumë që je në studio. Falinderit për pesën. E ja dhe reato. Si ke qenë sot, edhe që është njëse gjithë shka? Mirë, mirë, Adelina. Ajo se që ka ndrujtë më shumëti, kohës me shi, dole kunder të apre asaj se që është ideum dhe që apretëm, dole një kohë shumë e mirë, dole një kohë me djelë, e që më shumëti u gëzohëm në favorin e juj. Ne dhe gjitha ta që nga vizituam për gjatë ditë sot, në ditën e partë të festival. Nisi sot, ky festival është edicioni i tretë, si që thashe dhe në hyrje. Pse keni vendosur që edicionin e tretë ja dedikoni gruas? Si që përmendit dhe ju, se cilin është edicioni i tretë i festivalit. Në përse cilin edicion të festivalit kemi mendua që të ketë një moto dhe të ketë një veçanti dhe një drejtim se kujt i kushtohet. Për këtë vit, kemi mendua që shkojmë me motën gruja arkitekte shoqërisë, me një përkuvizim më të veçantë dhe më të mirë që i kushtohet rolit të gruat në shoqërinë sonë. E në veçanti, rolit të grave të komunitetit të romë, ashkali dhe egjiptian. Tu pa misionin dhe vizionin e organizatës sonë, në 2 vitet e fundit, ne kemi dhe një fokus të veçantë pikrisht gruas, vajzave dhe grave të komunitetit të romë, ashkali dhe egjiptian dhe jo vetëm. Pra ndaj erdhëm me një përkuvizim dhe ma tokë që e lansuam në edicionin e tretë të festivalit më të kulturore. Dhe sa mund të themi që ne e cësojmë një motë të tilë në Kosovë? Realiteti është dështëm apo nuk dështëm, është ndryshe prej asaj se qëka na jetojmë edhe jetësojmë një kuptim. Po të ke fundit kjo është misioni jo, në qëfë se nuk kemi mirë dhe të drejtë një fush, të ndojmë që përmes këtëre loj eventëve, qoftë përmes festivale, qoftë përmes fushata ose civilizuse të ndryshme, të arrim drejt qëllimit. Me të mirat e të këqijat e shoqërisë sonë, të ndojmë gjithë dhe të jemi sa më afër ngritjes dhe vëdisimit të gjithë shoqërisë sonë. Thash që festivalit do zgjas deri më 4 qershor, është para parë të lëvizni në për qytetit tjera, apo gjithë aktivitetet do zhvillohen në Prishtinë? Po, sot vetëm ka filluar edicioni 3 të festivalit, sot kemi festuar ditën e parë të festivalit që ka qenë orientuar në komunën e Prishtinës, në sheshin, konkretisht në sheshin Zahir Pajaziti, ku prej orës 10 deri në ora 4, gjithë qytetarët, gjithë publiku, ka pasër mundësin të vizitaj bizneset, gratë, ndërmarset, cilat në një formë të panajirit, kam pasër mundësin të vizitojnë bizneset dhe ide se qka ato bëjnë në realitet. Në të njëtën ko, kam pasër mundësin të shojnë më shumë disa shfaqe në poezi, kemi pasër mundësin të shojnë dhe artistet e rinje që përmës këti edicioni kemi lansuar dhe promovuar të rinjë të komuniteteve, në poezi, në fushën e artit, në forma të monologove, etjere, etjere. Dita e dytë do vazhdoj nesër, nesër prej orës 10, për sëri do vazhdoj dita e dytë e festivalit në Hotel Sirius, normalisht që është hapsire rezervuar dhe me misafir të cilët janë tëftuar në temat të cilat do lansohen dhe diskutohen specifikisht. Do kemi 3 sesione diskutimit, ku sesioni kërkoj falje, po pra sve të agendës shumë të gjeshur. Sesioni i parë do jeti orientuar në frymen e privimit nga qasja në të drejta, flasim gjithmonë në të drejta dhe rolin e gruas në shëqërin tonë. Në të njëtën kohë do diskutohet në veçanti forma e patriarkatit, ku tëftuar për këtë temë do kemi njerëzit me eminent që përnojnë gjithë ditë në aspektin profesional që të vijë dhe të ngrisin këto lloj kauza për tema specifike. Në sesionin e dytë do kemi mundësin të diskutojmë më shumë për diskriminimin në formë të veçantë, diskriminimin ndaj gruas. Kur flasim për gruan në përgjësi dhe flasim për rolin e saj në shoqëri, normalisht që duhet të jepet në tekst të veçantë vajzave dhe grave të komunitetit rom, ashkali dhe egjiptian për arsye që pas që diskriminohen në formë që janë grua, diskriminohen edhe njëherë për arsye që janë
me përkasi etnike, qoftë rome, ashkalike apo egjiptiane. Prandaj në këtë sesion do kemi mundësinë të diskutojmë më shumë përsëri me personat më të ftuar në lidhje me temën dhe në përfundim të ditës së nesërme, ditës së dytë të festivalit, do kemi mundësi të flasim më shumë në fushën e edukimit, ku përsëri e dim që njëra ndër fushat më që kërkohet më shumë investim dhe më kohë dhe kontribut edhe prej shoqërisë edhe prej aspektit shtetëror. Në fushën e edukimit, do diskutohet më shumë për qendrat mësimore, për qendrat e mësimit shtesë, dhe në të njëjtën kohë do diskutohet tematika është shumë e diskutuar, është shpenzim apo investim në fushën e arsimit. Përsëri edhe këtu, do kemi mysafirë të cilët do kenë mundësinë të diskutojnë më shumë. Për krejt ata të cilët kanë interes të ndjekin këto sesione për gjatë ditës së dytë, do kemi mundësi për mes rrjetit social Facebook tek ne, të vetëm mjafton të klikohet Voice of Roma Ashkalin Egyptian në rrjetin social tonë në Facebook, dhe aty do i kemi gjitha informatet, ku përveç diskutimit do kemi mundësi për qasje direkte për mes platforme Zoom, ku do kemi mundësi edhe të ndjekin diskutimit, të bëjnë komentet dhe pytjet e tyre dhe sugjerimet normalisht. Duke që jenë ofër krejt këture zhvillimeve, do doja një mëndim nga ju. Qka po bënë që ende gratë e komuniteteve të tjera të përjashtohen nga shumë aktivitete, duke që jetu në një kohë që informatat edhe gjithë shka tjetër janë të bëllshme? Është një aspekt begjit sensitiv kur flitet për rolin e gruas, për asyje që pavarësisht punës sonë si organizat, pavarësisht politikave të cilat vinë prej aspektve shtetërore, flasin në të mirë të rolit të gruas ose në përgjësit të femrave, vajzave, grave, po në aspektin praktik për qëri kemi ngesje. Flas në aspekt pse kemi ngesje, jënë politikat të cilat kur janë ideuar ose janë shkruar themë në mirë, ndoshta nuk është menduar në detaje rrafshi praktik se si do bëtë implementimi të tëre. Në qëpëse flasin specifikisht në fushën e punësimit, se sa është punuar për Komunitetet Roma Shkali Egyptian, për vajza dhe gratë e Komunitetet Roma Shkali Egyptian, kemi një eksponent negativ, për asyri që edhe fushat e cilat janë menduar të përmbushën për mes kota të ndryshme në punësim, nuk janë të realizushme fare. Gjithmonë flitet me pretekstin se ky target, ky fenomen vje si pasoj e mos profesionalizmit ose mos kuadrove profesionore që atë punojnë në këtë fushë. Ku ne për mes statistika del që vajzat dhe gratë e komunitetet e Roma Shkali Egyptian gjithdo dit vazhdojnë të shkollohen dhe të profesionalizohen në fushat e tërë. Për cilat ju para gjukime dhe stereotipet më të mdo me cilat ato përbalen? Më fani, paragjykimet janë të lëvit të ndryshme, për ashtuje që e përmenda dhe me erët për i theksaj dhe njerë. Gratë, vajzat dhe gratë, femra në përgjësi, po që si përket një komuniteti pakis, qoftë Roma Shkali Egyptian dhe jo vetëm, pos që diskriminohet në aspekt gjinor për qërtë femra, diskriminohet dhe një herë ose dy herë më shumë në aspekt të përkasis etnike. Në përgjësi, paragjykohen për rolin e mangët për tyre që nuk e përmenda dhe merët që nuk janë të profilizuara, nuk janë të shkolluara, e tjere, përdojë më të ndryshme. Por ju e përmendët që shkollimi i këtyre grave është duke u bërë në mënyrë sistematike? Gjithsesi, pa dyshim, nuk e flasë unë këtë, asë si person që përfaqësoj organizatën Zëri Roma Bashkëlimi Egjiptianëve, po flasin dhe raportet e cilat të çdo ditë miren me ulumtime që roli i të rinjëve në përgjësi të komuniteteve në fushën e edukimit shkon në rritët gjithdo ditë, qoftë në arsimin e mesëm, qoftë të lartë apo pas universitarë. Po kthehem edhe njëherë tek festivali dhe më saktë tek dita e sotme, u përmend panajiri, u përmendën edhe aktivitetet kulturore përmes të cilave promovohen bizneset për artistët dhe artistët e rinj dhe jo vetëm. Sa po të interesim për me ardhë dhe me i pa këto aktivitete për sa afërmi? Për fatë të mirë, gjithë që nga gëzaj të ima se ishte edhe pjesëmarrë e publikut në këtë aktivitet, në këtë ditën e parë konkretisht. Publiku ishte të jetë interesuar, patëm personat të ndryshëm prej përfaqësuesve të lartë, shtetëror, ndërkombëtar në të njëjtën kohë, ku erdhen edhe i vizituan këto biznese, këto vajza dhe gra ndërmarrëse në tregun e punës. Erdhen edhe u fascinuan me punën në tyre. Ky është edhe qëllimi jonë, që për mes këtyre aktivitetet që të promovojmë me një formë që vajzat dhe gratë
e komuniteteve kanë çka më jep për shoqërinë. E çka prezantuan ato në këtë panajer? Në panajerin, në ditën e sotme, ato prezantuan prej punimeve të ndryshme, për shembull, patëm punime dore, punime tradicionale, prej veshjeve, prej patëm bizelyk apo forma e aksesorëve që janë përsëri prej punës dorës. Lloj të ndryshme të aktiviteteve që gjithë ata që vizituan dhe ishin pjesë e këtij panajeri patën mundësinë që pas të marrin informata më në detaj për në lidhje me punën e tyre edhe të blejnë prej produkteve të tyre. Si po gjenden përgjithsisht në tregun e punës, sepse supozoj që sfidat janë të mëdha sikurse për të gjitha gratë të tjera që kanë kriju bizneset e tyre në Kosovë. Padyshim, prej sfida pavarësisht që një grua ka idealet e saj të ketë një biznes specifik, ose edhe të njëjtën kohë tjetër ndërmarrës së shumë suksesshme. Po këto ideale, këto ëndra, në momentin kur financiarisht qëndron dobët, nuk ke si të realizosh dhe t'i bësh në praktik. Prandaj, organizata jonë, se cilin vetë të nëton që përmes skemave të subvencionimit, përmes grantëve të ndryshme, t'ju ofroj që t'jetë tregu i tyre për punë, t'jetë sa më i qasëm dhe më i mirë. Pas në aspektin financiar që i ndihmojmë dhe i promovojmë këto bizneseve të vajzave dhe grave të komuniteteve, ne si organizatë tentojmë në aspektin administrativ profesional të profesionalizojmë. Qoftë që idejën e tyre të shëndrojnë në ide fenomenale me gjitha fizibilitetet e nevojshme, edhe në rrafshin financiar të jemi sa më afër tyre. Në momentet, normalisht që kërkesa është shumë e madhe, ajo se kërkesa që vije drejt neve, normalisht nuk mund të mbulohet gjithë kjo kërkesë për organizatën sonë. Ajo që përsëri në suaza ditore miremi, që këto gra i asistojmë edhe i ndërmjetësojmë me skemat e grantëve tjera. Qofshin grantë shtetërore, prej skema prej buxhetit të shtetit Kosovës, qofsh prej organizatave tjera ndërkombëtare. Kur jemi në këtë pikë, sa ka të ardhura për këto biznese të grave që bëhen përgjithsisht në Kosovë, sepse mund të themi është një lloj zhvillimi i tregut edhe veprimtaria e tyre. Padyshim, për këtë arsye CEKA që ne pas në aspektin financiar i profesionalizojmë këto vajza dhe gra dhe në aspektin profesional. Në momentin kur flas në aspektin profesional, flas që bëhet një plan fizibiliteti i detajuar ku të gjitha paramasat llogariten dhe parashihen në këtë formë. Nëse një biznes dëshiron të jetë i suksesshëm, normalisht marketingu është një prej fushave më të mira dhe më efikase që futja e tyre në tregun e punës të jetë më i lirë dhe më i qasshëm. Prandaj ne tu marr parasysh edhe këto sfida të cilat i përmendët ju. Jo që këto biznese mundën me pas sfida për gjatë rrugëtimit tërë, ne me një farë forme i përgadisim, ose i para përgadisim, që ato të kenë biznesin e tyre sa me produktiv dhe qoftë edhe fundit, po jo me pak rëndësi që edhe të ketë të ardha të mjaftueshme, që një vajzës e një grua që përmes biznesi sajë të ketë të ardha të mjaftueshme dhe të mbaj familjen e vetë, edhe të jetë një supermarket. Por sa shteti ka qenë dorëshlir për financimin e këtyre bizneseve? Këtu ndoshta është pak ideja e financimit nuk bëhet në formë të specifikuar që, okej, që ka që pare kemi në aspekt të skemës, x skemës që vije prej nivellit shtetëror, edhe thuhet prej qëti bugjeti do ndatë kash për bizneset që vijin prej vajzave dhe grave. Është një bugjet i përgjithsum, ku se cili qytetar ka të drejtën të aplikoj në se cilën skemë që vije prej aspekti shtetëror, edhe me një farë forme, ata cilët i plotësojnë kriterit dhe kushtet, ose paramasat e nevojshme në bas të kriterive që është bërë në thirje, do e kjenë mundësin e mirë ose fatin e mirë që t'jenë përfitus në këto skema. Po të këne, po ka dhe probleme tjera që, okej, ne pekemi vullnetim, po nuk pekem në aspektin profesional ose që të para përgaditje për aplikim, nuk po mundë me pasat e qasëshëm. Për arsye që unë jam një kritik në se cilën të akim që flitet për skemat të ndryshme që vijin për aspektin shtetëror, procedura është të jetë rënd. Kur flasë e rëndë, jo për një aspekt profesional, për një biznes që është tepër i detajum edhe i sakt në kërkesa që bënd në këto thirje, po kemi të bëjmë një target që nuk i kanë informatat e nevojshme edhe nuk i kanë që të eksperiencen e nevojshme që tjenë përfitus në këtë skemë. Pra ndaj, gjithmonë mendaj që duhet qëto format të aplikimit të cilat vijin për nivellet shtetërore tjenë më të qasshme, tjenë më praktike dhe tjenë sa më afër qytetarëve. Gjatë këtyre tre vjetëve, sa dhe organizohet festivali multikulturor, sa ka ndihmu në informimin e përgjithshëm të krejt kësaj që u fol, sa i përket aplikimit, sa i përket qasjes edhe gjithë shka tjetër? Atër, kur jemi të festivali, qëllimi kryesor i festivalit është
me një formë, është vetë titulli tregon festeve. Është diçka që na festojmë ose në të njëjtën kohë përmes idesë dhe kauzës tonë të promovojnë tek të tjerët. Për shkak se flasim për edicionin e parë, është diskutuar forma e diskriminimit në veçanti, forma e antigjipsizmit që është një rast ose një fenomen i diskriminimit që bëhet tipikisht në formë tipike vetëm për ndryshim ose në dallime etnike, për rastisë ngjyrës etj. Racës, më fal. Do më thonë, për se cilin vetë festojnë, po të njëjtën kohë ngrisin kauza që këto komunitete vëllaqohen me to. Në që se flasin për vitin e edicionin e dytë të festivalit, për mes festivalit tonë kemi folur më shumë për në gjeshëmëri që i kemë ne mes shëshërisë. Të ki fundit njëmi qëtetarë të këti shteti, dalimet tona jënë të vogla, ka dhe dalimet të cilat janë më të theksuara, pa ato vinë kryesisht në aspektin kulturor, qoftë veshë, qoftë në një traditë të tjerë. Kështu që për këtë vetë, ne përmes festivalit, me matë të ngruja arkitektë të shëshërisë, kemi menduar që t'ja kushtojmë në tënësi rolit të gruas në shëshërin tonë. Falenderoj shumë që ishe pjesë e emisionit sot. Falenderit për këto informata dhe shpresoj me shku sa më mirë edhe ky edicion i festivalit. Falenderoj shumë. Një të unë, në të njëjtën kohë bëj apel dhe i ftoj gjithë qytetarët të cilët kanë interes në lidhje me këto tematika dhe me këto tema të cilët diskutojmë, që të jenë pjesë aktive këtyre grupeve përmes platformave virtuale, përmes rrjeteve tona Facebook e tjerë që munden përmendje këtë të jenë sa më çashëm. Në të njëjtën kohë falenderoj për hapësirën mediale dhe juve. Knaqje veçantë që ishe në studio, faleminderit edhe njëherë. Tash pas bisedës në studio po shkoj me disa voksa që i ka realizu Urata në sheshet e Prishtinës, me që rast i pyet qytetarët nëse janë gëzuar që mam